Me datë 8 tetor të vitit të kaluar, Ministria e Drejtësisë ka paditur komunën e Vushtresë për shkak se nuk ka respektuar ligjin për barazi gjinore gjatë procedurës së emërimit të anëtarëve të Komunitetit për Politikë dhe Financa. Errol Venhari, kryetari i Partisë së Drejtësisë në Vushtrej, ka treguar për kallëzopikon për shkelje që ai pretendon si janë bërë nga komuna e Vushtresë në emërimin e anëtarëve të këtij komiteti. Komiteti ka 9 ulse konkretisht. Dhe duhet edhe në zgjedhjet e fundit komunale, të cilat kanë qenë, Kuvendi Komunal i Vushtrës përfaqësohet nga 9 subjekte politike në Kuvendin Komunal. Do të thonë 9 subjekte politike kanë ulse dhe në mesin e tyre jena edhe na si Partia e Drejtësisë. Dhe me këto udhëzime administrative dhe ligjet në fuqi, na do duhet të ishim përfaqësuar në Komitetin për Politikë dhe Financa nga asambleisti ynë Ermal Lahuj. Venhari ka treguar se kush është fajtori kryesor që partia e tyre nuk ka një përfaqësues në Komitetin për Politikë dhe Financa në komunën e Vushtrës. Gjo e tillë në mungesë të vullnetit politik të antarëve të Kuvendit Komunal Vushtrës dhe në mungesë dhe papërgjithësi totale të ministrisë, administratës dhe pushtetit lokal, kemi me të papërfaqësuar. Partia e Drejtësisë në Vushtrej është drejtuar edhe kryesuesit të Kuvendit Komunal në Sufaliu, por ky i fundit ka treguar se përgjithësia i takon dikujt tjetër. Ne për këtë çështje kemi biseduar me kryesuesin e Kuvendit Komunal në Vushtrej dhe në farë forme me thonë drejtën me drejt përgjigjen se kemi vepruar drejt për arsye se vendimin tonë ja kena dërgu më APL-s dhe më APL-a nuk ka marë kur farmasi që më nga tregu që vendimi është jo i regull. Pas komunës, Partia Drejtësis i është drejtuar dhe Ministrisë Administratës dhe Pushtetit Lokal, nga të cilët nuk kanë pranuar një përgjigje konkrete. Neve jena drejtu me dy ankesa më APL-s dhe më APL-a në këtë rast nuk është duke u përgjigjur konform rregulla udhëzimit administrativ dhe ligjet në fuqi. Na kanë kthyer të dy përgjigjet dhe dy përgjigjet kanë ardhur si rekomandime. Ne do të shkojmë edhe me një shkresë fundit ku do të kërkojmë prej MAPL-s që të nxjerrë vendim dhe jo rekomandim për kitazim me këtë çështje, sepse MAPL-ja totalisht është duke realisht edhe me përgjigjen e tyne, po na i vërteton që na kena drejt, po nuk po e thot keni drejt, po tërthorazi po përmend ligjet dhe ne në të cilat na ja kena përmend me APL-s. Kallëzo.com në lidhje me përbërjen e Komitetit për Politikë dhe Financa në komunën e Vushtrës, ka kontaktuar edhe me kryesuesin e Kuvendit Komunal në Vushtrej në Sufaliu, i cili përmes emailit ka thënë se komiteti është themeluar në bazë të udhëzimeve administrative. Ju informojmë se qelësi themelimit të këtij komiteti është bërë konform udhëzimit administrativ për procedurën e themelimit, përbërjen dhe kompetencat e komiteteve të përhershme në komunë, i cili parashë përfaqësimin e etniteteve politike si dhe numrin e ulseve nga etnitetet politike të përfaqësuara në kuvendin e komunës. Ndërsa në përgjigjen e më APL-s dhënë për kallëzo.com thuhet se duke pasur parasysh se në shumicën e rasteve, numri i subjekteve pjesëmarrëse në kuvend të komunës është më i madh se numri i lejuar me udhëzimin administrativ për anëtarët e komitetit, është e pamundur të përfshihen të gjitha subjektet në komitat. Zgjidhja duhet të bëhet në bazë të renditjes së subjekteve sipas fuqisë përfaqësimit. MAPL është e gatshme të ofrojë përkrahjen dhe ndihmën e nevojshme për zbatimin e plotë të obligimeve që dalin nga legjislacioni i zbatueshëm përveç qeverisjen lokale në Republikën e Kosovës.